Kishte dalë ky Ben Blushi. Ku kishte bërë libër tjetër? Ç'kishte këputur, ë? Kishte ka bërë një libër të ri. Luan o Luan o Luan, doli Luani nga pilli. Luani mo. Unë e vë shumë në dyshim në qoftë se Ben Blushi ka qenë ndonjëherë në pill brenda. Luan, ky më... Qytetar, po. Pas Ilir Metës, ky është Luani i dytë. Dilte, ah, dilte... Kam përshtypjen, Dajo, kam përshtypjen më ngatërrohesh e ke fjalën për Tedi Blushin. A, Tedi e ka? E ka Tedi ai. Ben Blushi është tjetër, është po, shkrimtar. Dëgjo, unë tani jam bindur që Ilir Meta gjithë fuqinë e trimërisë e merrte nga ky. Nga ky e merrte kurajon, thua? Ky është sypatrembur. Tedi, e? Duket nga emri Tedi. E dëgjova, e dëgjova dje kur foli atje. Albano, tjetrin mos e duaj, po hakën ruaja. Jepja. Po ja, ja, punë do të Ky, ky tundi parlamentin. E tundi? Ju, Niko, jeni damkosur sot, pas Edi Ramës si provokatori më i madh. Prania e Belinda Ballukut në këtë sallë sot, kur duhet të ishte dorëzuar para drejtësisë, është një krim, jo vetëm kushtetues nga ana juaj, por edhe një krim penal, zoti Peleshi. Turpi juaj. Turp. S'ka, është diktaturë dhe gruaja e tij punon në shtet. Ministri i Drejtësisë. Diktatura shpesh i po. Edhe del ky atje i thotë dëgjo. Tedi, ja u dhjeve, mirë ja u bëre. Unë do bëj kështu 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 atje, po mos ma merr. Është krim, kështu një herë, po është dhe krim penal.